Një pjesë e mirë e infrastrukturës rrugore në zonën e Porto Romanos është tetë e degraduar, ku pjesa më e madhe e rrugëve që lidhin zonat më të largëta me rrugën kryesore janë lënë krejtësisht jashtë hartës së investimeve publike. Pamjet në ekran i përkasin rrugës ku vendi franciskan, ku segmentet të shumta të kësaj rruge janë tepër të dëmtuara, ndërkohë për ndriçim apo për gjelbërim asgjë mund të bëhet fjalë. Por nuk është vetëm rruga ajo që shqetëson banorët e kësaj zone në Porto Romano, ku situata është shumë e rëndë se kaq, për shkak të papunësisë së lartë dhe ndotjes së lartë mjedisore që karakterizon këtë zonë. E kanë bënë këtë rrugën sa për të me hedhë këtë plenat, ka 5-6 vjetë që s'ka vunë njëri i durën të, ne për në shifë një vetë që në halën probleme që nuk ka kushtë më të vështira njëri në zonat Shqipërisë. Kjo rruga që fillon qysh kë kthej sa dhe këto, është bërë me grupa, vinë këto me drenin, kanë këto makina dhe me drenave. I shkakuar në rrugës, kanë prish rrugën, njëri më rapa nuk i kora, 2-3 herë kena bërë peticion, i kena që zotit Van Gjush Daka. Dhe askush nuk është interesuar? Është interesuar vetëm kur kanë ardhë me na marë taksin gjelbrimit, edhe për nuk pyt njëri për ne e na gjallar dhe. Tu është skandale burë, tu vetëm kur bëhet votimet, vinë, na vinë mrapa, qojnë pak qakull dhe se vinë më mrapa. Vetëm votimet, kur vinë. Ju e keni ngritur zërin? Disa herë, shumë herë jemi ngritë si popull, po s'na kanë rënë mrapa. Pra, askush nuk është interesuar? Askush nuk interesuar për ne. Ne jemi si të hupëm farë këto, se ishëm. S'na vinë mrapa, s'na shtrojnë rruga si gjo. Që si është venë këtu skandal? Dhe te asë si mos më kesh. Me të vërtit na, kur vinë për vota, vjen Van Gjush Daka në sot ju hjekum plehrat, dhe ju ftojmë rrugë dhe ju qojmë ma për para. Pas asë një moment nuk e kena pa në i herë. Dhe pakujmë taksa në bashki dhe pse nga të plehnave, shisina. Se janë bëfjolla, unë nuk jam banor i kësaj lagje, po vi ju bi bukë gjë ditë. Dhe Van Gjush Daka si gjë nuk ka ba, për këtë rrugë e për këtë lagje. Edhe nuk e kena pa asë një herë, vetëm kur ju apim vota. Dhe votat sot, me vjen aty në një qendër aty më mrena, edhe thot me Milan thot se do ju bëj do bëj punë bame të pa bame. Nuk di çamë të thon, se në shtetin rrugat janë plot grupa, me turinat janë me turina, taksat kur shkojmë te bashkia me xhirni certifikat ja hapim. As vjen ujë, as vjen ndëçim, ja telat si këna. Kabinat, elektriku vjen e lyp lekt. Janë kushte shumë vështirë, s'kemi çaj pagum lek, s'kem punë. Zonat periferike të Durrësit janë lënë në arrest të plot nga strukturat e pushtetit vendor dhe gati-gati të përjashtuara nga investimet publike.